Italianët nisin këtë të shtunë votimin për zgjedhjet europiane, ku qytetarët në 27 vende të Bashkimit Evropian do të zgjedhin anëtarët e Parlamentit të ardhshëm Evropian. Kryeministria Giorgia Meloni shpreson se rezultati do të forcojë kontrollin e saj në politikën italiane. Ajo madje u ka kërkuar votuesve që të shkruajnë Giorgia në fletën e tyre të votimit. Këtë zgjedhje nuk supozohet të ketë ndikim në politikën kombëtare italiane, por realiteti flet ndryshe, sidomos në Itali, shkruan BBC. Meloni, e cila drejton vëllezrit e ekstremit të djathtë të Italisë, u emërua kryeministre në vitin 2022 dhe ka ndërmarr hapin e rrallë për të vendosur emrin e vet në krye të fletës së votimit të partisë së saj, edhe pse nuk ka ndërmend të marrë një vend në Parlamentin Evropian. Giorgia Meloni ka pasur vlerësime të qëndrueshme në sondazhe, që kur u bë kryeministre në vitin 2022, e nxitur nga një opozite fragmentuar centriste dhe e majt, dhe rënja graduale e partnerit të saj të vogël të koalicionit, partisë dikur të fuqishme populiste Lidhja e Matteo Salvinit. Italianët do të mund të votojnë deri në orët e vona të mbrëmjes së të dielës, kur përfundojnë edhe zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Ndërkohë, e djathta ekstreme mund të shënojë fitore të mëdha në zgjedhjet e Bashkimit Evropian. E djathta ekstreme është në marshim, është diçka që shpesh dëgjohet të thuhet në të gjithë Europën tani. Kjo ndihet si Europa e viteve 1930. Shifrat e mbledhura kohët e fundit nga gazeta Financial Times sugjerojnë se rreth 1/3 e votuesve të rinj francez dhe holandez në 25 vjeç dhe 22% e votuesve të rinj gjerman favorizojnë të djathtën ekstreme të vendit të tyre. Kjo është një rritje e konsiderueshme që nga zgjedhjet e fundit të Parlamentit Evropian në vitin 2019. Partitë ekstremit të djathtë parashikohet të marrin deri në 1/4 e totalit të vendeve, dhe nëse fitojnë shumë, optika do të jetë e qartë, por ndikimi që mund të ketë në jetën dhe në politikë bërje në Bashkimin Evropian merr nuanca të ndryshme. Politikanë të djathtë nacionalistë në vende të ndryshme mbajnë qëndrime të ndryshme. Disa e kanë zbuturish retorikën e ekstremit të djathtë në përpjekje për të zgjeruar joshjen ndaj votuesve.